Isha duke komunikuar me të ftuarën dhe në fakt do ta prezantoj më një herë pa humbur kohë. Ajo është Belina Pupa, është psikoterapiste. Belina, faleminderit që pranove ftesën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gjithmonë kam pas shef them kështu. Good morning Albania. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit Belina që jemi në këtë bisedë dhe mbi gjitha që përcjell këtë pozitivitet që në fillim të intervistës. Po ç'a do bëjmë tjetër? Nëse nuk mendojmë pozitivisht, bëhen si mendimet tona negative dhe nuk ndrejmë kokën kurr. Në fakt, për të gjithë ata që ndoshta nuk e njohin ose nuk e ndjekin Belinën, ajo është bashkëshortja Elvis Pupës. Po, është shumë më ka ngelë të 13 vjetë. Dhe besoj të vazhdojmë edhe ma tutje, por këshu ngelit ashtë, nusja Elvis Pupës. Ose Belina Elvis. Si ndjesh kur të identifikojnë kështu? Po jam mësu, se u banë shumë vite, kështu që është që kam fillu duke u shkput nga kjo gjëja që po i tregoj njerëzve në gjëse nuk jam thjesht nusja visit, se kam edhe i profesion, kam edhe ma shumë se ka që edhe këftim ka nërshu pak rryma. Mirë, me shenë se u futëm, dua të të pyes 13 vite, the martesë, bashkëjetesë, të gjitha bashkë me visin. Shoke shoqe të ashtimi shetu. Në 13 vite ka lëndë një ditë vis pupa pa të bërë të qeshësh? Jo copash, se copash ndoshta merret në kuptimin negativ të fjalës. Jo them copash në kuptimin se kënaqet duke qenë sarkastik me mua, edhe po në përgjithësi tash jemi bo, ai mendoj se çaj më një marrëdhënie të suksesshme është komunikimi. Sa më haptas me folë me partnerin, sa më shumë me mundu me i kalu mërzit e njëni tjetrit, edhe me i dhënë hapësirë të shëndetshme që dita me vazhdu e lirë. Pavarësisht se jemi një marrëdhënie, se cili për nesh ka nevojë për hapësinat e veta, për suportin social, për suportin e njëni tjetrit që me vazhdu mu rritë qdo ditë edhe me uni që kemi diçka me lani, produkt me i dhënë njëni tjetrit, gjithashtu edhe punës, gjithashtu edhe rrethit social ku ne ndollemi, edhe për këtë mundohemi qdo ditë. Si qytetarë të thjeshtë. Si qytetarë të thjeshtë. Ndërko, titullin e intervistës e kam vendosur sekretet e marrëdhënies. Okej. Do më flasësh pak për sekretet e marrëdhënies tuaj, ndoshta për t'i treguar edhe publikut se cilat janë ato sekretet e një marrëdhënie të shëndetshme, të suksesshme, të mirë, të bukur. Të është nuk, unë mendoj se nuk ka marrëdhënie ase imja, ase askujt. Jo, ndoshta jo duke u mbështetur tek marrëdhënia juaj personale, por... Po, të gjithsesi them, nuk ka marrëdhënie që nuk ka debat. Edhe në qoftë se në një marrëdhënie nuk ka debat, dhe me thonë nuk është marrëdhënia në rritje. Qa e bën një marrëdhënie shumë suksesshme, është open communication, një komunikim i hapun, kur ti nuk ke frikë, edhe nuk ke stres, edhe nuk njëhesh i izolum për me tregu gjojna që ti njën, problemet që ti ke, dhe i komunikon ato haptas me partnerin tanë, qoft me familjen tanë, qoft me fmion tanë, qoft me shokun dhe shoqe, qoft me njerëzit ku ti punon. Pra, sa ishtë ne që ma shtë rethi që neve në rethon, flasim, jo vetëm të ajo familjarja, po kur dalim nga shpia në shkollë, far rejthi kemi, sepse paka shumë në ina produkti venit ku jetojmë, marrëdhëniet i ndërtojmë bast venit ku ne jemi. Pra normat sociale që na vendosim nuk janë tonat, janë si një komunitet që mësojnë ashtu si që duhet të ndjekim për shemull regullat e qarkullimit, ashtu duhet të ndjekim edhe normat sociale që na rrethojnë. Edhe dashje pa dashje nga njëherë vendosim disa norma sociale që nuk na binë shumë pozitivitet njëtë. Edhe kjo është gjoja ma shajt që ne duhet mundona qdo dit me pa hej, cilat marrëdhënie të jeta jeme janë të mësjell mu support, dashuri, vlerësim, kuptim. Edhe deri sa ne vazhdojmë i kemi këto, njerë ju ka mundësi të rritet, të vazhdoj edhe t'japi pozitivitet, ketë energjit, pra është si puna magnetit, jep e merë. Po në qovë se neve bana neutral, në kapë mërzia, në kapë stresi, sepse nuk jena të supportum që të pika parë, të familja, pas taj kur dalim punë, në shkollë, rrethet e tjera që na rrethojnë. Besoj se këta janë gjënat minimale që një njeri duhet me i pas, edhe në është taj quj minimale, po sot shumica njerëzve nuk i kanë supportet e duara. Jemi duke kalu një jetë, ose po kemi lviz në një epok të reku, shumica brezave sot nuk e din që ashtë jetosh pa mediat sociale. Nëse ma për para komunikimi jonë ka kënë shumë ma emocional, i ndjeshëm, i prekshëm, ta shi jemi gjithkohës në telefon. Edhe kjo është si rjeloj... Edhe pse jemi gjithkohës në telefon, duket si kur telefoni po në dëmton?
Po, telefoni është shumë i dëmshëm nëse do të thotë rrjetet sociale. Jo, që them telefoni është shumë i dëmshëm, rrjetet sociale, koha që harxojmë vetvete, pra nuk them se është çdo moment i dëmshëm, por çfarë bën ti me telefonin tënd ose si e harxhu kohën? A je të harxhu më shumë se 10-15 minuta duke u marrë me telefonin? Nëse ti kalon 10-15 minuta më shumë, atëherë rutina jote fillon të ndryshon. Çi do të thotë, nëse ti më përpara je zgjuar gjas herët, a ke kryer punë të mëngjesit, a ke dal nga krevati, por nëse ti tashmë zgjohesh mëngjes edhe rrin edhe orë siç pa dashje e bëjmë gjithë, rrin pak ka ora të TikTok, edhe i ka ora produktivitetit, do të më kuptoj njëri ose si jam të harxhu kohën time. Çdo gjë që ne bëjmë varet nga mendimet që kena. Si qohesh mëngjes, si kanë thonë, si ke një sot në Shkodër, se kanë thonë kot, kanë thonë për arsye me ditë, a ke fjetë gjumë të manë? Qandra shke po, se si që ti njëhesh në mëgjes, ashtu që kanë gjithë dita. Dashje pa dashje. Cilat janë pa tjetër, edhe ko e mirë i themi ne këtej, pas taj ju në Shkodrë i thoni si ke një, ne i themi ko e mirë si duke që... Si ke një, themi po, ne. Ko e mirë duke që mëgjes. Cilat janë problemet e çifteve? Që problemet e çifteve janë nga më të ndryshmet. Shumica e problemeve që neve shofim bazë edhe si rjedhe problemeve, ka i herë dashnia nuk mjaftoka, sepse harrojmë si me dashtë vetën, jo më partnerin. Në qovë se ne kena probleme në qiftë në rallë parë komunikimi. Masa ne fillon gjoja ma e fështirë që sot shumica e familjeve shqiptare, qifteve, kanë problem jetesën. Ekonomia është ajo që na bjen shumë krisman në relatë. Pra se si ne e balancojmë marrëdhënien, kush është fitusi i bukës në shtëpi, zakonisht për shumë familjet shqiptare, ose nuk e di sa shumë ka ndryshu në vite, po tashi në përbot qiftet janë të barabartë pse, se se cili qohet mëngjes edhe del në punë, edhe ajo independenca ekonomike, vën një lloj baze edhe një lloj balancit në relat, deshëm s'deshëm ne. Po, Shqipëria e ende nuk e ka arritur atë. Shqipëria është ende akoma që shumica e meshkujve janë fitusi i bukës në shtëpi. Kur them fitusi i bukës, sepse femna që rrin, që është histori, është ajo relata që ne femnat shumica nanat, jo nana, kanë të rrin në shtëpi, do kujdesen për shtëpinë. Edhe është ajo tradicionale akoma vazhdon që duhet të zgjohet mëngjes, të pastrohet, lahet, shplohet, gjitha pra këto punë nuk shifen si një kosto. Edhe detyra ma e fështirë, fakt, edhe ma e shtrejta në botësht, kur ti e një nanë, e rrit një fmi, vlera e saj kohës e kohës të stane, që ti hargjën është gadi e kalon $1 million. Pra, për nuk, ajo nuk quhet si vlerë, edhe shumica e njerëzve e bojnë si kur është thjesht, është tashi një gjo që, hej, kjo është norma. Norma është që femna do rrinë shtëpi do bëj këtë, burri del fiton bukën. So, kur e shifet in balance që këto... A e shep burri gruan si një pronë të tijen? Unë besoj se kultura jonë shqiptare vazhdone, shef tradicionalia, e cila shumica e familjeve janë tradicionale, në sensin jo se ka në i gjo me kënë tradicional, po duhet këthejna nga një herë mullë me bë një checklist, me thonë, okej. Okay. Nështë ato gjonat që kam kërku në fillim, kur e kam marrë këtë personin me jetu me mu, hej, mos i kam harru disa nga ato vlerat edhe arsyja pse kam rënë dashni me këtë personin, mi u këthi me bëj checklist, edhe me thonë, ku është të më qalu mu i fje relata jeme? Them se këtu neve duke i basë gjonat në komfortin tënë, duke i normalizu në ushtat kafe në mëgjes që ta banë nusja ty, duke i normalizu në ushtat mëgjesin që e gjenë gadi, duke i normalizu në ushtat pjesën që i gjenë robat e korosur në në raft edhe shpine pastërt nga një nuse, ose nga një partnere që rëndësi ka, ose... E i gjenë gjithë të gjonë, a fillojnë e banë si kur janë, hej, kjo është një sjellë që të shi tjeki për detyrë me ma ba mu. Asë kërkush nuk ka detyrë me basi gjo për askenin. Por ajo që ti kur bashketon me diken, atë respekt që personit jep, pse ti nuk duhet me edhe në mrapsht. Edhe në qovë se është një respekt që ti se merë, atëherë mundoju me e balancu dhe me e folë. Hej, qarë nuk ashtë të nashku, se ne që qona gjithë ditë t'ju zi, kush i ka lanë të këpucë të në koridor, ose pse nuk u lanë pjatat në aneks, hajde e zgjidhim. Pra gjithmonë zgjedhja e çiftit edhe e familjeve dhe relatave është komunikimi. Kthehem gjithmonë te komunikimi. Dhe sa prej nesh sot mund themi që adi që na kanë herë ik nervat, se s'kam më nerva me fol më për këto probleme se as i gjos ndryshon, sepse sjellja është po e njëjtë. Ne mund flasim, kemi ide shumë të mira, po si zbatojmë ne ato? Shkruaj letër, çka ka më bën sot?
Qa detyra është kam unë me bo sot që momentin që zgjohem, për veten time, për familjen time, edhe bëje si checklist, ej, sot bona këtë, check, kësot bona këtë gjën tjetër, check. E, kur i tregon kështu, Belin duket sikur është një gjë e thjeshtë. Po, është aq e thjeshtë, por neve truni joni komplikon gjonat. Këtu, këte do të pyesja. Po. Je nuse dhe në shijak. Po. Me qënë se folëm për nuset. Po. Hymë në një temë shumë të rëndë. Si unë djeve kur more vesh për vetëvrasjen e 21 vjeçares? Është një fatkeqësi e madhe, me të thonë drejten, sepse vetëvrasja është një akt që prezanton dhe tregon sjelljen tonë në komunitet, supportin që komuniteti ka ndaj nesh. Që do të thotë, kur një person njët, vetëvrasja zakonisht, edhe në qovë se kjo është rasti, sepse me qënë se rasti akoma po hetohet, edhe po zbardhe po gjithë dit, po mblidhen provat, nuk du të flasë thjesht për këtë rast, po në përgjësi vetëvrasja tregon që supporti personi që ka rritë dherë në atë pikë, ka pas gjasa shumë ma për para, ka të regu si edhe shumë ma për para që është e pa lumëtur, ka të regu shumë ma herë për para që mund këtë pas në është akte dhune fizike, dhune seksuale, dhune psikologjike, pra nga gjitha dhojat e dhunave mund t'jenë nërshtrumi një person, ose e kundër ta është që personi ka pas probleme shëndetësore, menore, që rrugave dalje, dhe me thënë, daljes ka qenë vetëm vetëvrasja dhe nuk ka pa një dritë në fund tunelit. Ne nuk e dim këtë, sepse kur nuk ka rrim të studiojmë një person që i nolë kë akt, ose që e bani akt tjilë, sepse nuk kemi, nuk është se mund të amarim një intervistë të temi hej pëse e bane këtë gjopë, pra nuk kemi statistika që të regojnë specifike pëse i person arrin dhe aty. Nuk them janë hamencime këto që them unë, sepse ne studiojmë rastet butnore, se si nga ka në ardhë pa shkak pasoj, pra qëto gjo ka një shkak, një pasoj. Pra, edhe kjo mendoj që është një gjo shumë e trisht edhe duhet të vërtet komunitetet tona në zonat, jo vetëm si që shijaku, në është a dursi, fusim shkodrë, pra gjithë prej nesh duhet a këthejmë gishtin drejt vetës edhe me thanë, si ka nolë kjo, pun qovë se ne e kena në lagje një person që e shofim nuk është mirë. Qanime mund të afrojmë ne, sepse kjo neve është duke na vrashëm, fakti që si me komunitetin nuk jena ma të lidhën, ne nuk përmaj ma mardhanjet me miqt e me shok të afrë që i kena, sepse jemi shumë të ngarkum, sepse jemi po jetojmë një botë shumë të shpejt, sepse po mi ngarkohemi, në qovë se është me pun, me problemet jetësore, cilët sot janë ato njerëzi që kanë ko, në është ta unë e shëvë vetën time dhe e këthej gishti nga vetja ime kër e flaskët, duke pas jetë shumë të ngarkume, nga njëherë haroj me thirë mamin tim telefon, edhe i bi i herë një ave i them, hej mam, I'm so sorry, më falë, së të kam thiri këtë javë, edhe e kam fjallin që po humim lidhjet, sepse distanca bënd vetën, puna bënd vetën, gjanat që neve na du të mi bo gjdo dit me majt karjeren, rritjen, gjitha këto, vetëblerësimi. Pra duhet jesh shumë e fort. Duhet jesh shumë i fort edhe shumë rutin. Po, dhe kja që në ndollë neve është sepse duhet kuptojmë çelësin, ku për hargjojmë kohën, qa jemi duke bo me kohën që në jepet mërëna një dite. Në qovë se ne në të juzë gjusi që thashe shemullin mjesë që për hargjojmë kohën tonë, thjesht duke në në divan, duke edhe ka shumë njerës që kanë probleme, si depresioni, angë, thë gjitha këto, dhe në qovë se kemi njerës depresion të ranë, nështë ta për ata është fështirësia ma e male me dalë për krevatit. Por në qovë se kemi njerës që janë aktivisht edhe kanë këto pasojat e para që njënë simptoma me angëthin, njënë simptoma që jetë atyne po ndryshon dhe si rjeloj, po ndryshojnë sjelljen e tyne në jetën e përdiqme, duhet nalëmi sekonde dhe ta kapim vetën, dhe me thoni minut, para tre mujve, ku kam qenon që po i vazhdoj edhe po si dhe më ndryshe tashi, dhe qa duhet ndryshoj për ma mirë? Dhe... Ndërkohë, Belin, dua të të pyes sepse në fund të 2023-shit, ne e kemi mbyllur me një ngjarje shumë të rëndë. Shumë. Që ishte vrasja e Liridonës nga bashkëshorti. E nisim 2024-ën me vrasjen e 21 vjeçares në Sukth. Vjojmë po ashtu, po me shqiptar ku vritet gruaja 7 zën në Greqi, po nga bashkëshorti dhe bashkëshorti të ditë rresht e qanë në përmedia se thotë nuk e di ku është. Çfarë ndodhë me burrat dhe me gratë? Mendoj se këta akte makabër, në që fëse mund t'i quajtë tila, sepse ashtu janë. Janë makabër.
nuk e di nëse është një pjesë që drejtësia, është, nuk e di se qa reforma është kanë marrë masash për akte tila, që sepse janë të ju bo shumë të përsëritshme, shumë të shpeshta, nuk e di nëse është kjo nga që lajmet marrin çdo lajm krim që ndollë këtu në Shqipëri edhe e tregojnë, se unë e di që edhe popullësit në përbot, edhe unë ku jetoj në Australi, ka akte nga më dhunshmet, por neve nuk është se lajmet i bëjmë kaq publike dhe i nxjerrim çdo akt, çdo krim që ndodh, sepse kjo tregon edhe popullsisë që dhuna është shumë, me, tregon se ka përqindje shumë të madhe dhune në popullsi. Edhe kjo fut një soj, unë them vërtetën që është ndoshta një gjë shumë e keqe me e thonë publikisht, por do e them, është unë shtëpinë time nuk e nezi ma televizorin me pa lajme, për arsye se më duket si një kronikë zezë dhe e shpesht që bëhet dhe jepet gjithë kohës. Unë du me u zgjunë në gjësë me pa një gjë të mirë. Nuk them se problemet nuk janë aty, çdo popullsi ka problemet e veta, por mendoj që neve duhet kthejmë edhe të shohim pse po na nolin. Vetë drejtësia, unë mendoj se reformat që neve kena në vend, nuk është se s'kena ligje, po mendoj se drejtësia është duke mungu që se në qovë se dikur para 20 viteve, kur populli jonë ka kënë komunizëm, nuk ka pas ka që shumë brasje, nuk ka pas ka që dhujë ndaj femnave. Nuk ka pas, apo tregon, nuk të regosh? Nuk, no, mendoj se ka pas, por arsyja është se kanë pas ma frikë dhe nuk kanë kënë ka që shpeshta, sepse ligji ka funksionua dhe ka thonë, hej, në qovë se ti banë këtë, ke këtë dënim. Pra, ligji ka kënë shumë maj fort, në është edhe frika, ne jena një popull, mendoj frika cak, që kemi nevoj që të majmë ligjet forta, sepse frika neve në manë vend. Përgjësi shqiptart, kur nuk kanë frik, dalin shumë edhe, nuk them shqiptart se, aty fusë edhe vetën time, por në gjithë vend ka nevoj për ligje reformat forta, si është si puna policit, nalë ty në rrugë, tjepi një gjopë për shpejtësi, që bënd ti ma gjopën? Shkone e pagun, edhe shkone edhe do gjëbite shprap. Pra, në qovë se ty të heket patenta, që tashi kanë fillu shumë herë më mirë, besoj edhe janë ty hek patenta, që ndërgjetsohet, nuk ndryshon faktin që ne s'kena aksidente rrugore shumë. Nuk ndryshon faktin që vetë popullësia këtu na i hel plehnat do kudo në pra të stradë. Pra, kush është të ardhë me na i hel në plehnat si popull? A është të ardhë shteti të na e bo këtë punë, apo jemi të i bo vetë ne? Pra ndaj them, kur ne nuk kena frikë, neve i bëjmë gjona. Që ose i ke 5 kamera në autostradë që të shofin ftyrën të atë e rekordojnë aty, edhe thojnë, okej, okay, këj personi e ka hellë këtë gjonë këtu, ti shkojnë gjoba në shpi. Ta shofim neve se si nërshon ligji edhe nërshon drejtësia për edhe ndoshta edhe jeta kulturore dhe normat sociale pra, të qytetarit. Këto janë regullat, gjithë popull ka nevoj për regulla edhe ligje. Lina, ju jeni psikoterapiste. Po. Dua të të pyes, a shërohet një marrëdhënie dhe nëse po si? Pa tjetër, në them, në qovë se nuk ka asnjë gjë që nuk ka zgjidhje, gjdo gjë ka zgjidhje, në qovë se personat e involvum duan të gjenë zgjidhje. Momentin që ti e ke nda menën, thu, kjo gjoja ka marru për mu, nuk, pra, është e gjithat e komunikimi sa je gadi ti me dhanë nga vetja jote dhe partneri jote për ta regullu një. Dhe varet se në qovë se neve kemi përplasje, krisma, shumë mloja, trauma, luna fizike, dhunë psikologjike, në gjasat janë që marrëdhënia në qovë se nuk nërshojnë të dy personat për të bëjë një komunikim tjetër dhe të punojnë fort, është një rrugëtim i fort, jo se sa rritet. Pra, dashnia, respekti, vlerat e shëndetshme në jetën e përditshme të një personit, besoj se kanë mundësi me bë mrekulli. E pra, Belina ka qenë pozitive? Yeah. Hmm? Mundohem të ri, sepse edhe unë jam lol pak duke në gjuhë gjithë këto lajme jo të mira, por nuk e uli vetë besimin, kur besoj se ne kena një popull shumë të fort, që ka kalu shumë tranzicionet fort anë jetë, politika nga më të nërishmet, është vjell, është grabit, është keq trajtu, është ka shumë trauma, them, si në familje, si në fise, si kudo dhe me thonë, emigrimi ka bëtë vetën, tranzicionet kanë bëtë vetën, edhe prap vazhdojmë, edhe jena të fort, mundojmë me bë një jetes, mundojmë me kryu familje, mundojmë mu që gjdo ditë më gjesë, pas taj sa e rrimë, ashtë nështë ajo tortë, qërshia mi tortë, si që në qovë se vazhdojmë vetëm për keq, atëherë në mëllën rrugët.
Ke patur ndonjëherë vështirësi ekonomike në marrëdhënien tënde? Dhe si ke kapur? Po patjetër që kam pas. Kur unë dhe Elvisi jemi feju e majmen, kemi pas kredi në shtëpi, kemi që vazhdojmë prap kredit s'na marrin kurrë, mos na loft Zoti pa kredi, sepse më mirë të kena kredin se sa halle shnetësore. Por them që gjithse kush ka halle ekonomike, edhe vazhdojmë gjithë edhe punojmë, po të ishim gjithë mret, nuk kishim shku në punë, as kërkush do mu çun 5 mesit, mu bagadi shpejt e shpejt me hëngrat mëngjesin kam edhe me dalën punë. Jo. Për shpirtëri edhe unë pushoj, por e di që jeta nuk është vetëm me nejtë në divan edhe me uni që okej, okay, tash e arrita qëllimit. Njeriu po nuk vazhdoj çdo ditë me urrit edhe me investu te vetja vet, normalisht që atëherë merr fund si individ. Unë mendoj që ekonomia është i gjashtë shumë rëndësishme, por në ka është gjithë shanë mardhanje. Ndërko, kur ju shek shu Belin, duket si kur ti me visin asë njëherë nuk grindeni. Osa grindemi ne. Vërtet. Po grindemi në sensin. Po grindja jonë zgjat 5 minuta, dhe me thonë, po për çfarë? Si gjithë çiftet e tjera, pse kemi vukët këto? Sepse unë jam pak si këshu shumë sistematike në shpi, po të në tjetën kohë bëjë edhe shumë rëmuj, nga që jam shpër shpet për shumë gjojna. Edhe pak jam binjak, edhe ai binjak, so mund është me imaginu që kena 4 personalitetet një i dvarë cili është qunë gjes edhe na duhet me ja zbut njën i tjetër ditën. Po që, po, si gjithë familjet e tjera, kena nga tresa, mundona me i zgjil, në gjofë se si zgjilim i lojmë për ditën e nesër, me themi ditë e rejna, fakë e rej, kur të zgjojna, hajde se efti lojmë prapë. Kjo është kaq e thjeshtë. Pra, 5 minuta zgjat zemrata mes ju dhe dyve. Në përgjithësi, ka pas edhe raste që më të gjithë gjatë ma shumë se 5, po në përgjithësi nuk majmë i natë. Kushe e hapin i pari për të pajtuar? Ndoshta jo në këtë moshtani, por në fillime tuaja. Duke pas parasysh që janë, unë jam i fije verjore, edhe e kam pas i fije atë ego në smur, edhe mundohem me zbut, e jam mundu nër vite me zbut ego në vetës, me thonë, hejni gjëse noshta dhe ti ke i gjatë që du të me nërshu këto, po them që avisi është ai personi që njetë, ashtu si që ka kanë edhe familja jeme, po them vetëm për pjesën që kam fillu të 13 vite të jetu me visin, edhe pa ka shumë t'i bash një pasqyre partnerit tanë edhe partneri bëhet pasqyre jote, kështu që fillon e mërë sjeljet e njëni tjetrit, edhe këtë uroj që të marra ta sjeljet më të mira prej visit e visi prej meje, edhe këtë kemi arrit me bë pa ka shumë, po se sa do vazhdoj kësho, vetëm puna që duhet me vazhdu me e bo qdo ditë, se mardhanja nuk është një herë në ditë, mardhanja është qdo ditë, një balansë edhe një relatë që do në investim qdo ditë. Qdo ditë jetë mërë, thëmë. Po, që mos vdesi, është si i gjallë gjallë, duhet mu majtë gjallë. Besoj që kjo intervistë me ty ka shërbyer shumë, te këtë gjitha të qiftet të cilët ndoshta nuk kanë atë gjuhën e komunikimit, ndoshta nuk kanë atë marrëdhënien e mirë. Unë ju uroj çdo çifti shqiptar ose botnor që janë, që rëndësi ka, gjithë jemi njerëz, mendoj që gjaja më e shtrejtë është që të njeri jo të njihet mirë. Kur ti njihesh mirë me veten tënde, kur ti njihesh se ke vlera si individ, nuk besoj se ka i gjo me ta thy ty karakterin edhe forcen tënde. Kështu që investoni shumë fort te vetja ju në fillim, si rjeloj kur ti e një gotë e mushën plot, keqa me dhanë të tjetërin, që se ti e një gotë bosh, s'ke qa mjep mu, s'ke ujme, s'ke me mbën ujtë do të me pi. E mbyllim me këta... Falemderit shumë për ftesën, ishte knatësi e male. Unë nuk nasha. Gjithashtu. Falemderit. Shkojmë në pak minuta publicitet.